zbardhe dëshmia shokuese 44 vjeçari që i preu kokën nënës dhe e vari tek dera, amanet vajzën dhe vëllan. Ditën e djeshme në fshatin Buçimas të Pogradecit ka ndodhur një ngjarje makabre ku djali 44 vjeçar i preu kokën nënës së tij dhe plagosi të vëllan. 44 vjeçari Olsi Çekiçi ishte autori ngjarjes i cili theri nënën e tij dhe i vari kokën në derën e shtëpisë. Për policinë ai u shpreh se nuk pendohet për këtë krim, nuk pendohet, kjo do të ndodhte një ditë. Amanet vajzën dhe vëllan, mësohet të ketë thënë autori i ngjarjes makabre.